Vera vitit 1948 në Kopliku mbyll në mënyrën me gjakatare të mundshme. Për më shumë se një muaj, popullsia civile Malësisë Madhe, e njohur për qëndrimin antikomunist, u terrorizua dhe shumë burra gra u rrahen, u torturuan dhe u vranë. Mes tyre dhe katër burra të shuar u mbytën në kanalin e ujërave të Zeza. Në ndërim të kësaj dite, drejtues të Unionit të Mbarkun Mbetar të ishte burgosurve dhe përndjekurve politik të Shqipërisë, thanë se për i 34 vitesh klasa politike në Shqipëri vazhdon të heshtë për mira të vrarë dhe të zhdukur gjatë diktaturës. Nuk ka tup më të madh për shtetin shqiptar që 34 vjet nuk i dënon krimet e komunizmit me ligj. Nuk ka pa që Shqipëria posu dënon krimet e komunizmit. Dhe jemi ndesh me përçmimin e dy forcave politike në Shqipëri, si pozitë, si opozitë. Arqipeshkëvi i Shkodrës, Imzot Angelo Masafra, rikërkoj nga shteti shqiptar që të kërkoj falje për krimet e kryera, si dhe të hapen dosjet e komunizmit. Ishtë nga trikë kemë njëtu këtë zërë që të dënohet dënohet krimi komunizmit edhe të kreohet apologia, krimi apologisë komunizmit. Orë, është në gjumë të parlamenti, nuk e di arritë të parlamenti, po jo, se ne kemë dërguar këtë gjë, sërse duhet që të dënohet. Plot 54 burra e gra u burgosën, rrahen, masakruan dhe u vranë për të terrorizuar mbar popullsinë antikomuniste të Malësisë. Mes viktimave ishin edhe katër burra të njohur, Dom Aleksander Sirdani, Taro Keqi, Nikmar Kregja dhe Dom Pjetër Quni.